Në një kohë kur rritja e çmimeve të pasurive të paluajtshme ka sjellë pasiguri për investitorët, Sigal Unica Invest po ofron një alternativë të qëndrueshme dhe të besueshme për të siguruar të ardhmen financiare të individëve. Në shumë raste, dilema mes blerjes së një apartamenti dhe investimit në një fond pensioni është e pranishme. Por cili është investimi më i sigurt dhe më i leverdishëm? Më mirë është të investosh sot në një fond pensionesh apo të blesh një apartament. Për ta kuptuar, duhet të kuptojmë vlerat që ka ky lloj investimi. Në rast se kemi 5 milion lekë të reja apo 100 milion lekë të reja dhe duam që këto lekë të krijojmë, të blejmë një apartament, natyrisht që apartamenti mund të rritet vlera, por edhe mund të zvogëlohet. Në rast se këto para i vendosim në një fond pensioni dhe marrim çdo muaj një pagë që fillon nga 25.000 lekë të reja në varësi të shumës së vendosur, atëherë i bie që më mirë është ta bëjmë këtë investim në një fond pensioni, se sa të blejmë një apartament i cili na kërkon dhe na krijon gjithë ato shqetësime, sepse do bësh një kontratë me qiramarrësin, do pagush taks, do kesh çdo vit sa herë të lëviz qiramarrësi, do ta rinovosh gjithë mobiljet, do bësh gjithë ato shërbime në apartament, do ta lyesh e tjerë e tjerë. Ndërsa ky investim në këtë vlerë nuk ka nevojë të bësh asgjë, përveç se do përfitosh këtë bonus dhe pastaj pas 10 vitesh, 15 vitesh, 20 vitesh, aq sa ti ke vendosur ta lësh të shumë në fondin e pensionit, do ta marrësh përsëri parat që ti ke vendosur. Dhe kjo mendoj që është një mënyrë efikase investimi dhe e domosdoshme. Njerëzit mund të zgjedhin alternativat e mundshme. Unë solla një alternativë e cila është shumë e rëndësishme dhe mendoj që është e domosdoshme, veçanërisht në kushtet e rritjes së çmimeve të apartamenteve. Në një kohë ku sigurimi i një pensioni privat është më i rëndësishëm se kurrë, Sigal Unica Invest mbetet një alternativë e qëndrueshme dhe afatgjatë për të gjithë ata që duan të investojnë me siguri dhe mençuri për të ardhmen e tyre. Për çdo pyetje kontaktoni tek adresa e emailit info@fondisigal.com.al ose në telefon 355 445 1666.